Konfindustria bën të ditur se do t'i kërkoj zyrtarisht ekzekutivit shqiptar që në një kohë sa më të shpejtë liberalizoj shërbimin e kontrollit teknik të automjeteve, që sot ndodhet në pozita të pastra monopoli privat. Konfederata e Industrive të Shqipërisë kërkon autoritetit të konkurrencës të vlerësojë me seriozitet rastin e fjalë parë nga këndvështrimi mbrojtjes së interesit publik. Ky grupim konstaton se monopoli sotëm i shërbimit të kontrollit teknik ka rezultuar në një kosto shtesë financiare që arrin në miliona euro, krejtësisht të papranueshme mbi bizneset në përgjithësi dhe sidomos mbi industritë prodhuese që zotërojnë një numër të madh automjetesh. Ky model i shërbimit të kontrollit teknik të automjeteve është shqetësues dhe me kosto të papranueshme edhe për qindra mijëra qytetarë shqiptar që zotërojnë automjete. Konfindustria vlerëson se është e domosdoshme që të riorganizohet të rësisht sistemi shërbimit të kontrollit teknik të automjeteve sipas modeleve të vendeve të zhvilluara TBS, që në thelbin e tyre mbështeten tek liberalizimi i plotit tregut për një numër të pakufizuar operatorësh të kualifikuar. Janë të gjitha mundësitë që duke shfrytzuar detyrimin ligjor për kontrollin teknik të automjeteve dhe qytetarëve, të licencohet një numër mjaft i madh pikash të rregullimit të automjeteve, që do të krijonte një treg të qëndrueshëm në afatgjatë, si dhe të formalizuar njëkohësisht. Liberalizimi i kontrollit teknik nëpërmjet licencimit të një numri të madh pikash të rregullimit të automjeteve do të përbënte përveç mënjanimit të kostove financiare të panevojshme, edhe një lehtësim të madh kohor për biznesin dhe qytetarët shqiptar, si dhe do të krijonte kushtet për rritjen e përgjegjësisë për sigurinë rrugore dhe mbrojtjen e mjedisit, shprehet në një deklaratë për mediat administratori i Konfindustrias Gjergj Buxhuku.